Ish ministri i mbrojtjes i Gjeorgjisë David Kezerashvili është arrestuar në Francë në momentin që po merrte avionin për të fluturuar drejt Tiranës. Lajmi është bërë publik nga mediat franceze dhe arrestimi i tij është kryer pasi ndaj ish ministrit kishte një urdhër arresti ndërkombëtar nën akuzën e korrupsionit. Ai u ndalua nga policia kufitare gjatë një kontrolli të dokumentave të tij në aeroportin e Nisës. Ish ministri kishte prerë biletën për të udhëtuar drejt kryeqytetit të Shqipërisë në Tiranë, ka njoftuar zyrtarisht policia franceze. Ajo që mbetet e çuditshme dhe dyshimt është ky udhtim drejt vendit ton, i një personazhi të akuzuar për korrupsion në vendin e tij ndaj të cilit kishte edhe një mandat arresti ndërkombëtar. Ish ministri ka dalë para gjykatës në Nisë të Francës, e cila pasi ka vlerësuar arrestimin e tij të ligjshëm ka vendosur para burgimin prej 40 ditësh në pritje të ekstradimit drejt vendit të tij që akuzon për korrupsion. Tbilisi ka tashmë 40 ditë kohë në dispozicion për të dorëzuar te autoritetet franceze dosjen për ekstradimin e tij. Veç në shtetësisë gjorgjane, Kezerashvili mbante edhe në shtetësinë izraelite. Kezerashvili 35 vjeç përballet me akuza të rënda të korrupsionit dhe të pastrimit të parave dhe sipas autoriteteve në Gjorgji ka shkaktuar vendit të tij një dëm prej 49.4 milion eurosh. Ndërkaq avokati i tij Shota Mindeli i ka hedhur poshtë akuzat ndaj klientit të tij duke i konsideruar ato të motivuara politikisht.